Jo, përshëndet e shqipe dhe mirë sa ardhët tani video e re për gaming. Mirë sa ardhët shqipe të një loje e re që thirët Sengoku Dynasty. Është një loje e re dhe këm dosh me lujt prej ma i rët. Dyqysh e këm prit thëshëm në ashton është diçka interesant. Beset që ka të bëj shqipe me kuat e vjetra të Japonis. Me mbi e tu do me thonë edhe. Edhe që së përshini edhe në background ka me punu. Edhe në beset që ka në edhe në ashton story. Dhe me thonë këto është pëbojnë a shqipe normal lojen, adin së pëbojnë as të vështir, as të lit, normal. Po duka... e pse më është këllit... Oke, okay. Oke, okay, dhe me thonë po duka shqipe me një që avatarin. Shumë interesën ku kanë avatarat minë req. Po na qëtë të lak, po t'i kishe mujtë bile dishka mi vish, mirë është. Next. Me thonë ftyrën po jabojnë a shqipe që në të parën. Synë po jabojnë atë kaltër. Osa hajtë kaftë pja bojna. A mi vendosë kësi farë shenja dhe me thonë fty kësi farë. Tja vendosë mi shqipe që qëtonë kinë se më ka rukë të syni një farë shpate. Freckles është kësi pika në ftyrë. Së pja vendosë se së më duen. Pas taj kje tjetër është mjekra. Kështë që pe bëjnë shqipe mjekran. Dyqysh së po mujnë kje edhe nalt edhe posh. Kësi mustajqë edhe këtu posh. Po pja bojna pra qështë. Mirë është edhe kja. Tjetra është fluk. Për fluk shqipe poja bojnë atë qëta. Aha, që mjekra. Mjekra në shqipe poja bojnë atë qështu. Oni aje tjetra ku ka kënë ti të shka pro. Kësoj pja e ikmi qështu pro. Ta është dhe me thonë shqipe e ka mjekra në si temën. Se une unë është ma pakëm. Këtu normal ka ma shumë mirë. Ta e përbese që është mirë. Finalize. Emrin. Ma tataro. Emrin shqipe ta ulan pja bojna. Ta shën shfarë lë jashtë. Daimyo no ichizon wa 国を火の海、それから故郷の村を離れ、道なき道を歩き続けた。時には盗賊に出くわし、ある者は病を行く先々で見る光景が、戦の恐ろしさを物語っていた。夜になると、収穫できなかった畑のことを思い出す。それに家族のこと、子供たちや村に住む人々のこと、 置き去りにしてきたご先祖様や村の神様には許しを、ただ願うは、願うはあの伝説の平民の持ちたる国で、また家を建てて平和に暮らすこと。漁師たちに手を貸してもらえた。船は最後の目的地へ向かう準備ができている。大海原が旅立ちを待ち受ける。とにかく、無事にたどり着くことを祈る。 OK. Dhe me thonë, kja to e tregu shqipe historinë se të që ky fshati, pas ka ndodhë një luft. Oh, ja nisi loja. Oh, okej. Okay. A që shtu koka me personin e tret? Po më pëlqej ka shqipe që koka me personin e tret, se une e kum prejt valla mu kon me personin e par. Wow, interesant mërë koka. Dhe me thonë shqipe që shkesh të tregu, kjenë se të që ky fshati, te ky fshati jonë këtu pas ka ndodhë diçka, që ka ndodhë lufta, pastaj njerëzit kanë jetë pa bukë, pa ushqim, pastaj pa shpia, apo më kuptani, kështu që na po janisim tash prej fillimit për mu shëru këtu, edhe me hunger me pi. E që ta shqipe këni kamerën, sepse anë as pas ka sen me nëve mos kona i sen. Dhe me thonë e kena misionin shqipe shka gjaje Akon po thot. Dhe me thonë shoki ytë, Ako, okej. Okay. Dhe me thonë shqipe kinë se une... Pas na ik pja ti venit edhe mu pas ka prish kja far varka. E mora shqipe një wooden torch. Ky torch që besoj është për me... Për me... Për notën. Me ndis. Për me na tregu rrugën. Okej. Okay, qa kena më këtu na i sen. Dhe me thonë torchi. Wooden torchi. Qe ku e kam po nuk e di kjo është për me kryu. Inventory në tasha që është muj me qit. Që që kjo është inventory. Dhe me thonë e pas na shqipe një peshk. Edhe këtë torchin që muj na me përdur notën. Qëse du me përdur këto, e prejk mi vetëm e-en, edhe e kena ndura, okej. Okay. Mirë është, qëse dojna me hik për shemo, duhet tapet me shtyp qështu apo. Okej, okay, shkojmë na shqipe ta gjojna pro ku është Ako. Po ka një loj interesant, se kum prit mu kon qështu shqipe me personin e tret, e kum prit mu kon me personin e par, first person. Okej. Okay. Shka po thot fol me Akon. O, oh, shif e lepri. O, leper. Lepri vogël. Po mu isha me mor harvest. Mun është me mor po thot resources. Mun është me mor po thot... Vez...
çka çe, domethënë ju toj po shipë që po na tregon loja pak a shumë çka mund na më bë. Po më ishta me përdor si një far spear, një far si spitz, po më ishta me godit shipë na kofsh, për shembull kaprollat, që shto mund na domethënë me vendos në shalltar shipë kur të bjen shi mos më na lok shiu. Do qysh po ma qen mallën e Pal World shipë. A pjo do këtë edhe juve si Pal World vetëm që nuk konsht me qasi far kryesa aty të Pokemonit aden. Aden interesant. Shto që a që kjo koka Ako a? Okej. Okay. Do fjet koka. Ureshiu zonze. Pi thëm Ako a je gjall. Ajo Ako je gjall. Po po thët. Kur Ania është prish. Oh mos lëvis pi thëm se mu ish mu lëndu ma shum. Jam mirë mos tanin po të vesh pak konftëft po thët kjo. Pi thëm rriti këtu. Na duhet me janis me kryu një flok pi thëm. Mduan pi thëm disa mjete për me e nis qatë flokën. Kështu që këthejna pas pak pi thëm shipe kësaj. Okej. Kore një të shtrejt ase. Shka merë po thët guri shipe. Kështu që guri. Aj që tu pos ka kësi farë sene po që ta mdu kësë mi merë. Qon kje bucket. Ta morë mi shipe shdë sen për shemë këtu që e shojna se bëse kome na u dosh për një sen. Këtu a mujna me kriju një sen ju. Na duhet për guri. Që mërë guri ku pos ka? Sa duhet me i morë? Duhet me i morë 4 guri. Okej. Okay. E tash po thët krijaje një sakic. Dhe me thonë sakica që kja. Okej, okay, e kryuëm shipe sakice. Shka po thë tash preje një drunë dhe merë drunin. Okej, okay, tash na e qismi, vesh pak, mdukët e kam këtu, ha? Po dukëm shipe gjithmon me in këtu edhe me bo equip. Aha, jo jo, më falin se po mujshu edhe kështu shipe tash me i qitë senet. Me shkronja, më falin se nuk e pas na vrejt. Mujna me janë dru vendet, okej. Okay. Super, tash po më pëlqen shipe, se njëherë me nëva tash gjithmon du të me in taba, din me... Hajde ta prej na. Oh, sa interesant e prejka, okej. Okay. Oh, shef në sa bukur. Okej, okay, dhe më thonë me preja peta. Okej, okay. Bese që tash mujna me morë drunin. Mu ishtë na ketë mi morë qështu direkt, edhe këto. E tash me kryu po thët një qekic. Vesh pak, do të me i këtë sakicën për dorës, me kryu e një hamer. Por me kryu një hamer që i pena duhen edhe stika. Sti kam do këtë janë që ta për tuke. Që ta farë kësi farë drunë të vajlë. U shumë të bo që shtu si thëj. Mësë më thëne që ka nëjë thëj që të. Okej. Okay. Besej që e kena bo a. Për që kishin. Okej. Okay. Me që kish. Hammers allow you to build all types of structures. Place them on the flat surface outside. Neutral villages. Some structures will be built immediately after placement. While others will be ghosts until you deliver resources. Mune që pëthet me që kiq, shipe për mu ishna me ndërtu sene, adin? Dhe me thonë, urën, shkollët, shtëpijen që kena me fjetë, kështu me rallë. Pëthet, përdoj që kiqin për me e maru pëthet një campfire. Kështu që ta shtyp mi këtu dhe ta qesmi që kiqin të dyshi. Kështu që qesmi që kiqin edhe open menu, që ka pëtë dënë menu, dhe me thonë këtu është për me prish. Këtu është me vendu struktura shipe nërmale, për shembol zjarin, tenta, edhe po, pas të këtu e kena kësit fshatit. Dhe me thonë struktura matë mdoja shipe si për shembol bunari, ose dishka qështu. Pas të këtu është dishka për ferm, që kena me pol shipe edhe të bëjmë këtu edhe me bujtësi. Pas të i shtëpia matë mdoja shipe, e dësen e kësit tira. Që që na shipe po e prejkë me qëton që është me emaru e tash një campfire. Kjo që ku pëdojna me maru shipe, po e maruj në ofër që soj vajzës që kja tha jem fëtëft, kam fëtëft. Qështu, ta është vetëm duhet nduket me këshirë qka... O, oh, vesh pak, qka bo në mërë? Aha, po. A mujna me maru, apo? Nuk i po thët resurse. Dhe me thonë, qka na duhet ta është për qatonë, vesh pak. Jo, jo me prish. Na duhen shipe edhe 4 guri edhe 4 stika. Okej. Okay. 4 guri. 1, 2, 3, 4. Edhe 4 stika. Ta stikat shipe mujna me i gjithë kudo. Po zakonisht ma mirë është me prej edhe një drun. Ta prejna edhe një drun. A që ka prulli. Hej! Ta prejna edhe një qëtu. Edhe shipet e mija tash i marrë mi piksoj. Dhe u thuj druni. Nice. Ajde. Ajde pi marmi mazi pa mune t'ky me ishti ket shipe në qont. Adin shdesen ky peshtin kan qont.
Ku ka i fuqishëm. Një stik, dy stika. Qon kjo sen mërë. Au, shife shipe është... Au, po mu ishte edhe first person me cheat mërë. Po mu isha i shipe me cheat first person. Okej. Unë shipe një herë, po kam qef me lon me personin e tret. A më më tërgën i shipe ju në koment. Apo kine qef first person, qështu. Apo kine qef qështu. Edhen, shif në qon është i shipe. Unë është kësi fire struffle e... Sorrës, që i pas ka vezët e soja. Tja marrë me shipe vezët. Ta marrë me edhe strofullan, së ndoshta na duhet për najsen. Ok, atë e pra edhe sa stika më doko të edhe 2 stika na ka njeta. Ok. I kena marrë sa stika mirë, kena marrë shipe shumë stika. Pëse që tash mujna me shku taja ako, të andez me zjarën edhe njët në zeja taja, ok. Se po dën shipët e mija me unë zej kjo vojza. Po dën me unë zej kështu që... Ta qes me që kichen. Edhe 62-75. U bon shipat e mija. Dhe me thonë për me gatu po thot. Mun është me gatu mish. Edhe berries. Zhdo sen kësi që ako të bëjnë shipi mish vez. Senat po thot që nuk i pjek mirë. Ose që janë si kështu mujnë me t'infektu. Okej. Okay. Unë përqen shipi loja. Që posta në tardë mënin e to e po. Posta me kryu një shpi. E njerëzit posta kanë me punu aty brenda. Dëqysh shumë interesant që ata kanë me punu si kote e vjetra ta. Tja po disë interesant dëqysh edhe. Që që okej. Okay. E kena bon shqip e flakon të full mi tash me këto. Pi tham a jetoni mirë tash. Po thot shumë mirë, komu konë mirë. Kam dësen e mi hongër une po thot. Merri do po t'jap ty edhe i hojna bash. Mirë po që kena me bo tash po thot. Kena pos na shumë sen e ta ja anija që ka u shprish. E tash s'kena kur gjon. Që kena me bo tash. I tham shipe, nuk vazhdojna, nuk duhet na me ik pi këtu. I tham këshyre vendin këtu, kena mal, kena hapsir, dhe me thëm prun, ka uj, ka pemperime, lisa, dhe me thëm të kjo ishulli. Dhe me thëm, po dan kjo shipe, unë po du mi tham që mujna mi adal këtu. Edhe pi tham, qysh po shies, pas ka naj ushtri këtu, apo dikush që dën me na myta, dhe. Okej, okay, po të regon shipe për një, kësi farë, mbretërije, që thirët peasant. Që ku ka shipe një mbretëri që mujnë me nasolimu ata që si perandori dhe me thonë. Po thët kjo, po që kena me bon tash, a ko këtu na i fshat offer që mujnë na me shku. Vi thëm shipe po shkaj pak me kërku venin edhe bese që mujnë me shti dikon me na një munive. Okej, mujnë me thonë shipe se nuk është loje keqe. Po më përqej ka dej që tu e pos ka story në lezeqëm. Po vjen mirë shipe që ka pos ka nek këta që pos ka në... Për të përqasoj anijës kemi ro këtu, uj bukur, ka shumë sene shipe këtu, që po vazhdojna go to the nearest village. Shka po thot të një fshat offer. Mirë po une shipe të mija nuk e di ku ka me pos fshat, a mu i me përdor mopën. Na jena qëtu. Për me shku të fshat, u të në kjoj mal ku ka, dhe me thonë villages, po na qëtë me qëtë shenjena. Dhe me thonë mdo këtë villages, a munët me pos qëtu. Jo, që qita me t'ku që shipe qëtu që pishini këta jenë ata ushtria i keqe, kështu që do t'me pas kujdes për këtyne se mëjnë me na myt. A shumër e pi largët më s'ka në i fshat. Nuk e di shipe. Po besoj që aja senja për nga të regan kompasi. Kompasi për nga thët ka që aja pikpytja me shku. Kështu që ej, o ka prall. Për nga thët shipe ka që kje pikpytja me shku. Që që ta shumë që a ka. A pet një struffle. Ajde shipe t'ja mormi. Saj far sorës t'ja mormi këta shipe se besoj kanë me na u dosh për na i sen. Këshyri që një. Që t'i push në duke t'onjsht aje pikpytja. A më nuk pëshow në këtu na i fshat. Me thonë jam të po që t'u një shrine. Se janë njësi edhe shime ro. Që një. Jo kënë jem të shku ka ta t'kuqit. Êshtë pak shipe. Fshatin për me gjitë. Village, që kja është, a mone nuk përshë shipe në event që po më të regan për fshatin. Ha, jem të po dishka shipe. Se kja është të në rrugën shipe të ec. Qe, po është dishka. Po është a mone shipe kjo veni ku ka i shkrumun bro. Dhe me thonë, e pas kanë call, e pas kanë... Okej. A shumë shipe, a mone të najkush me në një mu. Ha. Ku ka që kjoj person? E ta shqipune duhet këti mi thonë për ndim. Suna të tua u këtu, ka shinës.
Pi tham shipe shoki jam dhe unë gati na kon të dekte prej asoja njës që unë shprish. A mund është me nanimu që na me ardhë këtu. A ti po thot a? Pe shes e sa po kujdes që për shokin ta, në shumë mirë kja. Njëherë mu dojke i kesh po thot. Më mba qefi që unë gjithirë këtu dhe me thonë. Aden, mirë po nuk jam po thot unë shifi. Duhet po thot na kret këtu për me marrë dikën du të me shku po thot e nata Gjorin Gji Temple e ati. Pi tham atë duhet me pas, pi tham nai leja për qëtë vendin po thot ta. Okej. Okay. Mere po thot qëtë një farë zile po thot. Bell towers are very important structures. A radius around them designates your village and area. Aha. Një farë si loj zile shipet që të regon për shemull ku e kam vendin këtu une. Si loj... Saraba, jike! Gjaja një vend mirë po thot për... Fshatin tënë edhe vendose po thot qatë... Bell tower. Bell tower shipe besë që është diçka si... Që tu ta vendosi. Ish pak, pi ku muj me vendos bell tower jen tash? Jo, kjo është tenti për me fjet. Bell tower, që? Kja shipe është diqysh si... Qysh me thonë, për me po pi largit ku e kam... Fshatin. Okej, okay. Ta marrojna me njerë. Se i kam krejt sena qka duhet. U kriju shipe. Okej, okay. Da me thonë që kjo është... Ta që se këshyna të mo, pa i në toj po shipe që dul një shenj. Kje shenja nga të regën se na dhe me thonë që tu e kena bazën tash. Aden? Shumë mirë, okej. Okay. Nre që po thot tash një shpit vogël. A small house. E ku me nre që o bro. A muj mi, vishpak, a muj me i prish unë që ta vishpak ti bëjt demolish? Apo me sa kis po më thot. A muj me i prish, a? Aha. A peshin jo i shipe muj me i prish se këta të më thënë një shtëpia adin qkrumu me që jen prish. A peshe unë e muj me i prish krejt e pastaj muj me nërë shpit rej. Se këta shipe nuk vyn mo, se këta e në dronë shumë të but adin. Këta të më thënë muj në murzu se jen që shpa thënë të kalme. Kështë që unë e propene që shipe që tu njerë një shpi pastaj. Në që se kemi ko do i heki kit që të senet që tu do e krijej një fshat. Dhe me thonë një vend shipe ku muj njerëzit dhe me thonë këtu me nejt e me hunger, me pije, me krejt. Me e maru një shpit vogër që qëtojnë shtëpijat, pasaj qëtoj kena shipe house buildings, edhe që ku e kena shipe shtëpin e vogër. Që kjo në shtëpija, kej, okay, mund është penesh shtëpija, po thot shumë bukër, që penesh me shipe njëherë qëtu shtëpin, ja bojna si qështu. Nice, shumë mirë është. Vetëm pak, po kam qef shipe mi hek që ta që të barin me hek pi qëtu se pom pengën. I bëjnë harvest qëto. Qajnë këta mërë. E u lalia. Okej, okay. Ta marroj nga pra qëtu. Sa nga duhet? Okej, okay, nga duhen vetëm drua. Do me thonë nga duhen shipe edhe 4 loga. Ajo. Sa dush loga, dhe me thonë du të me shko me prej loga tash. Loga shipe janë drumë, adhe. Kjo që prejna kashtu. Nice. Boom. I ra shpis, opa. Menoha mos pe prishi qatë shpin. Vishpak qa ko qaj e shpi janë kullëm. A janë guri qita. Ku që ka vendos këta gurit në bishpi mër. Mos është për. Mos me ra. Aha, nashta që e kanë marru këtë kulmin e shpis. Ja kanë vendos nashta ata për me majtë fort. Okej, okay. Ma shqipe unë që ta drunt. Edhe po shkojna. Po e marrojna shpin e par. E tau lantit. Yes baby. Sa kicën një herë kena alot fort. Po qesmi këto që kicën. Dhe me thonë shqipe neve kanë me naudosht. Aha, tash kanë me na udorë stika. Dhe me thonë që ko pishin i shipe ka una mojt e kini aty stik. Oke, okay, vesh pak një të pushon këtë djali se po lodhët shipe. Po duka me pushu ka pak. Mu isha dhe... Me bon e dritare, ha? Okej. Okay. Dhe me thonë derën. Po na duen stika. Edhe këtu po na duen stika, okej.
Ta shipe pra na duen edhe dosene me i bon. Me prej shumë drun. Edhe me prej si fire. A, oh, mu prej sakica. Inshallah kam për sakic. Ish pak. Jo, më duhet kështu mja bon. Sakica na duen stika dhe guri. Ok. Ta këta me pikeksin shipe kësi fire. Që guri ku poska. Ok, që tu poska guri. Ha, që një njeri ku koka. U ka tu nëzej aty. Okej, okay. Marë mi shipe sa ma shumë guri. Për shkak se për na duen. Okej, okay. Edhe na duen qasi brend qa shipe të. A muj me grusht a mi me godit jo. Më shpak, a muj me marë pi bushit kësi stika. A po. Po muj isha dhe pi bushit me marë stika. Dhe me thonë bushi për na jep ka. Edhe piksoj. A, jo piksoj vesh gobo. Ok, atë e për bushi për na jep ka. Gjersh bushi shpe. Ok, qëta. Qëta për na japin. Ok. Pese që edhe qëtu pak edhe përshkojna. Te. Dese kena mjaftu shë vetëm. Ta marruj në shqipe sakicën se. A kom nej sakic tjetër ma të fort? Jo. Që që kja kuka vetë. Ok. Ata shqipe t'ja nismi me i prejt drun, se t'ash po na duhen drun. On vjen mirë që pi prejt drun shumë shpejt kjo. Ok. Bam. Ok. Ego dos me njëher. Ha, po duhet me pushu kjo. Pusha, pusha, hajde. E se s'kena vakt me pushu se po duhet me punu. Ka po shkoj na shqipe po duhet me punu. Ok. A qësë me që kichin. Edhe mujna mja nistash. A, oh, veç një sen. Po kushtoj ka me qatë stika. Oh my god. Po mu isha dhe me e ndru shipe materialin. A ma jenë të mbyllë ta një herë. Okej, okay. Po na du ka ma shumë stika se sa. Okej, okay. Në shqipe për tash i kena bon disa. Në shojnë. I kena disa stika. Dese që dej diku mujna me kry që ton. Okej, okay. A u lodh kjoj. A kuku kur për lodhët. Ajde edhe pak. Okej, okay. Pastaj derën. Derën po ja bojna me derë. Është pak, a se vendosi derëna? Është pak. Wrap entrance. Është pak, a s'ka derë këtu a? A qështu i në mrena? Aha, jo edhe këtu pastaj, besoj që në fund o dera. E këtu qka për dë? Këtu për dën grass, që është kësi barë. Pastaj stika. Mu prish që kiqi. Aj me detaj. Ta marrojna. Okej, okay. Ash na duen shipe dhe stika edhe grass. A, këta stika shipe shumë po na duen, a? Dhe me thonë stika dhe grass. Bar. Dhe me thonë që qëtu shipe të mledhën bar sa me mujt. Ashtu ta qes me first person se nuk po shoh, dhe nuk po shoh shipe pi qaty. Që që qes me apet ashtu vesh njëherë që shtu po kam qef. Ledh mi sa ma shumë tonsht e mundur. Okej, okay. Përna ti prejna, ajde dhe qëtu të morbi pak si stika. Okej, okay. Sa ma shumë shipe. Okej, okay. Ta shojmë sa i kena bon. Ajde. Edhe 4 stika. Yes. Pastaj edhe qa kena këto me vendus. Aha, zjarin për mundze. Dhe me thonë guri kam shushyr. Pastaj stika dhe stika komplet.
Hajde shipe, a. Okej, mujna dhe me gatu këtu. Pastaj edhe shtratin. Okej. Edhe shtrati u kriju. Villagers recruitment. You will not be alone in your efforts to build Natavel. To recruit any refugee, you need to ask them if you are willing to join you. Your friend Akko is no exception. If they agree, you need to prepare a spare bed for them. A beni një shipe sa mirë. Mun është po thëtë me ishti njerës në punë për ty. Dhe me thonë, shkën të njeri edhe i thua mun është me mni mua. Dhaj për shemë, bese që mun është me prej dronë për mua ose diçka. Amo duhet po thëtë një shtrat ekstra me janë dërtu aty në. Apo më kuptani, dhe me thonë sa ta vinë flenjë të unë që shpëshjet. Oke, okay, edhe mujnë, dhe me thonë, ishte sen me bota. When darkness comes, handcraft a simple torch or use a hammer to build campfires and lamps. Ku të bëhet mbrëmje po thot not, ku t'ja nis mund të rru po thot për dërë turqin. Ose maraje po thot një campfire. Okej. Okay. Nuk e di shipe pse sun po mujo bro me maru dërë, vetëm pak a s'kan dyrë këta shtëpia të këtyne. Pa më nej të kjo loja kështu ha. A s'ky s'pa s'ka dërë, a i në toj pa shipe. Ku ka puna që nuk pa s'kan dyrë. Okej, okay, pastaj shipe folje me këta me këshirë mos pëmë një mënë nëjnë unë. Folje me qëta? Kiden të në tajmim, igi nashi. Okej, okay, sun po mu isha shipe që ti mi thonë sen do këtë për me mënim. Okej. Okay. Ho, të oke. Që ti shipe s'pi thonë sen. Okej, okay, ta këshirë, mëson dhe nëj kusht tjetër qëtu. Ha, po ma qëtë pikë që dicën të që kjo personi. Suna të të au këtu, ka që nash. Pi thonë, e ku maru shpin, pi thonë. Qa që shpejt po thot ta, bravo. Mëson është ma mirë po thot me e zmadhu alo këtë vendin po thot. Për me... Një vend për drunk, kur të prejnë drunk, me i quq aty drunk. Jo po thot, pi thamun e nuk është veç një shpin, të ardhën ko me maru këtu alo ose në tira, din për njerës tira. Për krejt po thot ta, pi thamë për show këtë këjshit edhe krejt kush ka në... Mas poj duhet me shku të Akko, edhe mi thonë që mune të këtu me ardhë me fjet. Okej. Okay. Do me thonë shipe, na mujna shipe tash me shku me e thirë atë farë Akon. Akon mdukot që ne ju kona, mos ga bofsha. Qishtu drejt u kon Akon shipe. Me shpakon duhet me po, ku kon mër Akon, se une kum hec pak si shumë. Mos u kon edhe pak manal shipe. Ta përdori torqin. Valla dhe pa tërq po drit po shijet. Që me kuaj pas na pas e shipe sa ofër këtë fshatin. Që e kuku ka kjo gjinoj, që tu më pas ka prit. Dhe thëm shipe kam loj me të mira, fshati. Ajde me mu pitha. Ajde po thët. Ma të rega po thët ku është shtrati. Hajde me mu. Ajde. Ajde se ta kom gjithë në shtrat. Që kom të bo më kjo? E cë më i? Oh my god, dhja ma bit. Duhet një shtrat me janë rejq mërë ekstra kuku, shipe më falli. Qa ton pesha, shipe që s'po ec kjo. S'po vjen me mu. Duhet ekstra një shtrat të bro mja maru kësoj, aden? Atër pro, qkojna t'ja maruj na shipe një shtrat ekstra. Se u lodh kjo djali, shpet po lodhët. Okej, okay, ja maruj na pro një shtrat me qekic. Dhe me thonë, këtu mdo këtë janë. Jo, që qëtu më duke t'jem për me fjet, mos ga bofsha. Që e shipe shtrat atë manë fun. Që që pa ja bëjnë shipe kësaj vajzës me fjet që qëtu lartë. Qëfar shtrat a zotë i ajre boft. Më nëjë zë shipe kjo është për kohët e vjetra, atë në që shukon ma erët, shu që dijet kësen që i marrë mi disa gresa shipe se për na duen. Në do më bese që jënë bëllë. Okej. Okay. Nice. Në më thonë mund në tash më ardhë me fjeta jo këtu. Vetëm që duhet me shku me thiro në tash ato. Se është. Ajde tash, se tash për një me, ta kumë gjithë gati. O meni kakari, ureshi u zonëzë. Më shpa, qëkon? Kore një të shtrejta se. Qëka po dënë më gje, pëse sot e arë? O meni kakari, ureshi u zonëzë, kore një të shtrejta se. Më shpa, ke pëse s'po vjen kjo me mua bro, mës po dënë kjo tamon shtrat. Më shpa, aha, pika home from in dynasty tab. Aha, që që tu. Po du ka shipe me i thonë kësoj ku me ardhë kjo.
Aha, të me thonë që shtu ku ka, du ka une me i tregu këtyne, se ku me ardhë. Shpija e taulantit përshkruj, okej. Dhe me thonë population, Ako, a, që kjo vojza, assign home, që, small house. Sleeping mat empty, mirë, që. Mirë, shipe, që, i thash me shku që kjeta shonsh të shku shipe me fjet atje. E ta është e kuptova shipe, dhe me thonë, kur po boj ke shak me dikon, edhe po duka shipe me shku të Dynasty Tab, edhe thjesh me i tërgu në cilën shpi me ardhë, aden? E ta është shipe, se kje loja pas ka dhe misione, nërmal story lojas, këta janë shipe side quest, a këta nuk na duen, main questat janë senet kresore. Kje tjetra është mas boj po thot me mri level 7, level 7. Mujna me mri po thot të punu të këfshati, të morë sene, ane i kni, pas ta i kina me shku po thot me inimu dë njerëzve të Suzuki. Ja bojna track quest. Dhe me thonë që ati ku ka. A s'kam këtu na i kalli, ane i sena. Besej që ndosht ama vojnë shipe mujna me marë. A më mduhet mu dishka me hungrë, vesh pak shipe. Vesh pak, a kam këtu dishka, po mu isha me hungrë kësi far fruta. I ha. Shpaka, a jam t'i hongrë mërë, okej? Okej, pesh kun duhet me gatu, shu që të shkoj mrejna, shipe? Ta gatuj të floka, ta gatuj që tu, do me thonë, muj me gatu, muj me gatu dhe që si gobo, që ta gobo, shipe, që i mersha për që t'u në përtuke. Muj në pas të me boksi, okej, peshe, ta gatuj në shipe një peshk, pas të gatuj në që si gobo, muj në mi hongrë rrugës, se pëse kanë me na u dosh për atje, ku shkoj në minimu që t'u në. Njerëzve. Okej. Edhe sa kem edhe dy kam. Okej. Pastaj edhe një vez. Aha, këta vezet e surës. Aha, një vezet e surës, ha? Qysh mërhoen? A mo tash... Ka mu si shqipa është veza, dhe nuk është kësi, dhe me thonë, që del për vezë është nëj surë e vogël. A e nërmal shqipa që ka për shemëll pluma, që pi vezve dalin dvigjlit e edhin amo se edhe pulla për shemëll do vezi i bën që i bën ata farzojt e vajl disa i bën kështu për me hongër na kështu që pi gatuj shipe krejt se përse kanë me na u dosh rrugës. Okej, ke vajza u qua, a u bën bën gjes që me i flenë se natën shtej oj vajz, flenë se natën shtej ama pas ke zonë mushtratin a. Unë që tu ta bona të shtratin pajtë se s'ka lidhje. Flej, flej, flej me nonën, flej, flej, flej që ty. Atë flej edhe unë që tu me... Okej. Mirë është. Atë shqipën po thëmë me jafut gjumë edhe une, për me shku ditën atje ma mirë. Okej. Sa me fjetë? Me fjetë shqipe deri në mëngjes, dhe me thonë 12 orë. Jo, 12 orë, po 7 orë. Jo, 8 orë njëre i ti nevojit të gjumë, shqipe. Për e që se dini, 8 orë, shqipe, është perfekt. Qysh mërë në tokë kënë fletë? Më duhet me ongër, po thëtë, që alo shito roa. Konë shmëra ajo vajza, Ako? Ako, shqipe, skoka këtu për s'ka ikë. Ose ndoshta ka shku me punu dishka. Okej, Ako, nuk ka lidhë dhe kresore kemë u këthy dikur këto. Qyri shqipe dishka me hongër. Me hongër që si gobo. Oke, të hajna desa të bona full. Pas taj të hajna kësi vez. Oke. Nuk e di shipe që qaja sen janë gjyrë të verdhë që është aty. Qaja, mos është mdo këtë për nevojen. Apo urina. O, tu pastru kje vojza, shife? O, sa mirë, bravo të kafti vojz. Ti ki mo bo gru... Ti ki mo bo pëntorja e me këtu, okej? Që që tu rrit, ish më stanin? Që tu ti pastra? A i s'ki qa me pastru, po nështë. Mirë, është për shia qipe e bona një person menen, shpitem që ty. Heh, qko e nga për shipe te qaj fshati, që ma ka që kjo misionin me shku, meni mu, se kur ta kry shipe këton, pas ta i marrë edhe eksperienca, din marrë, shme thonë. Amo, po vjen interesën shipe pse nuk kam nëj kalo ose nëj senu, nëse kështu për duhet, sa shumë për duhet me vrapu për shemë, adin. Small bridge construction site discovered. Ha, e gjete po thot një ur, mund është me nreq këtë urën po thot për me mujt me kallu, psa nuk din kjo me notua, po mërë. Amo, aja ura besoj që është për nëjë sen tjetër.
Kejnë po thët të regjoni i rebelave. Oh my god. Po në s'ka me qka me sulmu mërë këtu se mduko që i pe dalin edhe... Kështu, si farë rebela që sulmojnë, talibona. Ok, gati më rinjë jam shqipe. Po shojnë edhe pak se... Ok, edhe pak vetëm. A, që pishë është të pijat. Nuk e dija muj me bo fast travel, pastaj të unë atje, të kisha muj të shkon perfect. Suzuki. Që që tu me shku minimu po thët, a? Ta shojmë qka, për shka po dhe ndim këta. Që se erdha. Erdha. Ha, që kjo. Ku ka varjor shqipe luftëtarë. Qka po dan po thët, pithëm shqipe, më ka thon të shiki pithëm që po të vynë ndim. Nuk po më të vynë ndim aja askujt po thët, edhe ta shëm i nëzon të o djali keq. Qa ki i mërë shdu? Pithëm qfar djall, unë së pasha naj djall këtu. Ajo, ky, nuk më tha mu djali keq, më tha jëm i nëzon me një djall tha, me një fmi. Unë i pithëm qfar fmi adhen, i ku më thonë po thët ati djallit me shkue edhe me bo praktik në gjuhë e tije. Që është dëvënu shumë po thët. Pi thëm ku është aji? Besej po thët është fshet dikun në hunting hut, është një far kabin po thët të gjuhë e tis. Edhe është të nejt aty. Që sa ku pi thëm është aji atje? Pi moti po thët. Që ditën e mirë. Aja ku kje u se jo? Jo karësu ka su fëshakja! Mas falashtu e i. Se unë e kuptaj japonisht në fërt mirë, kërgjë se ma juzu. Aj gare shqipe se, ka një herë, qonë këtë upje mërë. A, ngurë, duhet shqipe na me i një mu me gjithë qatë djallin, po se di kësë së më tërgaj sen o bro mu. Kësë së më tërgaj sen mu për ato. Aha, onë shtu fshe po thëtë south, dhe me thonë shqipe në jug. Dhe me thonë, unë duhet me njekë southin shqipe, ta që i bjen southi është, këto është westi, northi, southi shqipe i bjen qani. Ah, ajde shqipe ja gjojna a djallin këti, ishalla nuk e rrejnë shë plaka sa anje, qka thoi ke shqipe? O, ku ta nëzon, thoi ke... Mëson, au bandit ku ka që ky? Këta bandita shqipe jenë të këshi, mujnë me mësullmu. Ej! Ah, wait boys! Ej, mos më sulba maj, vajti vajz, a mujna mu marcu me të... Aaaa! Uaj, uaj budalic! Uaj budalic! Uaj... Uaj mute! Ej! Mos... Mos, mëj budalic, se s'po du me të rej! Oni mazi po don, ish pak. Kur t'kejna luft, shipe ma mirë me jabon me first person, vajti vajz, po ma bese bolle mirë, kuke se po mdhej... Po mdhej ma shbe... Ton kjo, ej! A, njonën e budalicës, po qa po ka më shirë për vajzë, unë tash të kallë dhe qefin, mëj kuqko. Ec tu, ec. Mëj budalicë. Kukë, njonë një akoshë. Oke, edhe pak veç. Ha! Oh. Ku që mërë? U ka lodhë kjo djali, pa ec, mërë momër, mërë dhefq. Edhe njerë, Të myta. Pa pse be ti vaj se zdosht ta be. Qa po s'ka pos me vete, shipe. Po s'ka pos... Gunqu jo, 25 euro për kushtën. T'ja morrën, pas taj ka pos pare. Të kojnëca dhe litarë, t'ja morrën mi shipe. E valla ti vajz. S'kena qa me t'bon, se veti t'ja ke bon. Unë t'thash më sëmë sulma. Mëna shqipe na ta gjojna djallin e ati, se pasha rëp t'aj tha ku t'a nëzon. A, qa kësha ka këtu mrejna mre? A, tërkuc pos ka e. Dhe me thonë shqipe, mujna me vjedh na i sen këtu. Mujna me morë kësi shigjeta. I morë mi shqipe qëta shigjetat. A kona i sen tjetër me vjallë këtu, që më qa pas ka ngër berry, kësi farë red berry. Që tu pas ka fjetë, këtu pas ka gatu mishë. Okej, qaj më këta sen e? A, clay. Ua thëj, më zbana këtu e, ua thëj keq. Ndua qipe me gjeta djallin, pas jem të dit ku është më vlo. Mos është, është pak. Që që anej po më thëtë shigjeta, po anejna nuk është të bro
Southi. Ai mund thas në South tha që ne ka shku. Mëson që tu t'i pun mësof shemër. T'ja marrë që ta vezët që i pe sorrës. Ai tha South bro, South i bjerë që ne jo i shipe. Vesh pak, më duhet pra me shtyp këtu, më duhet me prek të questi. Edhe më duhet me gjith cili ke qaj djallive. Vesh pak, aha, që që ky koka. O dhe për qëtojnë jem të e lypëne. Pa qa ne i për s'ka shkua. A për shepe shipe se ka una tjetër për s'ka shkua. Edhe e posh këtë pik që ditësën. Qanej pas ka shku ideali. Ma mirë ke menja o bro mu. Qanej, dhe me thon. E pse po thot ky soul? Po ti s'ko ke mirë me vetën më bac. O thuj. Po ti mu më thaje south me shku. Pse më thaje anina me shku south. Knena kuka me ideali. Ma se ka nga troj shqipaj southën me northën. Okej, okay, ta gjojna shqipe ku është. Ha, jo mërë s'ko ka ky. Ma son, a on shqiky, prit. Sona të doa u këtu. Ka që nësh? Pi thom, ka thon King ju që ta ka thon një pun ty. Po thot po, ajm ka thon po thot une me shkun gjo e ti edhe me japrun ati po thot tre pjesë të mishit dgatum. Për me mbo mu matë fort taj ka thon, është shumë e vështirë. Ky po më thot e di që duhet mu kon shumë i gudzim shumë, mirë po baba jem kur ka qen halo gjall, mu ka thon që është keq mi mytë kafshët. Është qmenduria, bedin, e di. Pi thom këshirë djallë. Nashta unë e muj me bon për ty pithon. Unë e muj me shko me myt naj kafsha me ja që u tip ushimin ati mishin. A ti po thot e kishe po ma faliminderit po thot. Okej okay. Pithon ku muj me gjith naj ven kështu për me myt. Ka shumë vene po thot këtu. Mirë po tajnë po thot shumë qpejt. Nuk mund është me në zonë. Edhe s'kan shumë mish. Që që duesh po thot ti me kërku naj kaprol. Naj drenush. Okej okay. Sarabo, ike. Dhe me thon shipe që që ky ku ka qaj djali. Qaj bo, qaj burri. Më tha shko gjenja atë pisin. Adin për qëton që kem të full të i tash. E ky ku ka kon pionës tjetër bro. A ndoshta shipe ky djali u kon edhe qa nej south. A mo ky po inë toj po që po shkoj ka nej kënej. Shë që na shipe duhet me shku me në zon tash kaprol. Edhe me ja qu mishin. Po më thot shipe gjenje po thot marajë një thik edhe një spear. Vesh pak ta ikmi këto. Dhe me thonë për me maru shipe një spare, është spare o që kja. Po. Dhe me thonë mujna me maru direkt. Po mujsh nga dhe shigjit, ha? Okej, okay. Më thonë shma mirë me shigjit. Për me maru një shigjit. Po s'po s'ka këtu shigjit, ha? Kjo është naginata. Naginata ku ka shipe një shpat. Kjo që nuk e di ku janë shigjitat, po... Do është ta e maruj nga pastaj. A marojna për një thik mas pari. A marojna një thik. Meri për thët tre mishna. Okej okay. Mirë. Ta qesme vetëm këtë spearin shipe ta qesme qitu. Ajo kjo është asi tjetë. Kjo është copper arrow. Mduhet pra lo me maru që si pra. Ti marojna shipe një 6 copa. Këta shipe janë kësi farë spera për mi gjujt. Se në qose nuk mujna me rrug me të parën her. Pas ta i përvojnë apet. Okej okay. Ta pravej shipe qysh është me gjujt. Okej, okay. Qysh të po gjuj ka. Dhe me tha që tu ka lepra po thot. Ajm shipe më ka thonë mu mund është edhe lepra me në zonë po dhe kaprolla. Mirë po ka thonë lepri po ka pak mish. A që një lepër, o lepër. Ej, më zvrapo mërë. Që shht. A be qysh po mnin be. Duhet e shipe ka dal me ejtë se mdo këtë leprat për të dëgjojnë shumë këta. Vesh pak mdo... A, që kaprolli? A, kaprolli bëm shme shnet. A mu i mërë... O, po, vesh pak. O, be që shpo ejtë se no kaproll, po mas be vla. Po pse be kaproll be po mështin me... O, oh my god, që ty be ke, po... Ajde. Qyre be që shetë, s'ka? A, është të mni jo bro, a që anë puna ti. A më pëm duhet ma i shpejt mu konë, pasu pa mu jo... O bro... Fa, ja ku në gjitë qipe! Ja ku në gjitë pasha familje na! Pasha zotën e kom rukë. Që, a, qëre kjo ku përri ka kjo speri? Dhe me thonë qipe nuk po u hup ka, a? Ja ku mu pak energjin qipe, a pëshe duhet me rukë halo. A, be për duhet mu konë pak ma i shpejt be qipe se kjo po ecë kjo kaprolle. A! E myta.
E myta shi pe qaprullin. Ta shi amor mi këto. Mere po thot thikan vish pak. Thikan duhet me qit te numri 3. Këtë fartur që në qitu se s'na duhet. A qes me shipe thikan edhe ta bojna skin. Ja kena amor shipe 4 mishna. A mujna tash me jamor edhe likuren. Dhe me thon jo shipe likuren nuk pa jamor mi. Mir. E kena kry. Thejna shipe tash për taj burri edhe ti thejm qen mishnat. Meri mishnat edhe mos e nguc mo kot djali. No leper. Aaaa, e myta shipe. Ta mor me edhe. Ajne to e po shipe, një mish veç po ma jep lipri. Por që ato e ka pas, aj djali që e thuj ke ma mirë është me myt kaprulla se po tjep ma shumë mishna. Aj dija dhe i lipri i vogër. Oh, qo bo mërë? Aha, këm kësi pinatit. A besoni shipe kur s'kum hongrë mish lipri, ta s'nuk du me hongrë bro. Janë të njerës që kan hongrë mish lipri të bro. Une shipe nuk muj me hongrë mishin e lipri bro. Na. Nanji ni hau kuto. Shinchou ni seyo. Hayaku kieu seyo. Vesh pak, me shku mja dhon po thot mishat kikumotsit. Vesh pak, cili është më ky? Aha, kikumotsu është ati djalit me jadhon. Se ky djalit duhet me jadhon mishin këti. Apo më kuptani shipe. Se nuk bënune me jadhon ati burrit. Se me jadhon a i thot ati ja po s'ke more. Dut këti me jadhonune. Që? Që që ky që më tha? Qa shipe, për thëm, qa ku është mishin? Ka që nësh? Amo, kingyu për thët duhet me e gatu ti. A, njëmë. Sharaba, jike! Vesh pak, amon që qëtu me e gatu shipe? Vesh pak, ta marej një campfire. Campfire. Ta gatu i qëtu shipe se kjo për dënd gatu me ozër. Ok, më duhet edhe një gur. Edhe një gur. Ku me gjithë më gur. Kype, që ku poska. Okej. Nice, ta bëjna shipe kuk mishin e qëto. O, vish pak më një me se mujna me gatu për një herë, adin krejta për një herë, qështo. Shipe më të rega një komente që shpjo do këtë loja, e lezeq me valla kuka. Mu po më pëlqen shipe, tash nuk e di juve që shpjo do këtë. Të rega një shipe në komente bro, po kini qef me e vazhdu, një super loj e lezeq me kuka. Dëqysh, natyra, atmosfera, diqysh. Okej, t'ja japë me mishin këti kikumotsit. Faleminderit, po thot. Tashja që ajo nati. Pi thamë, prit vish pak, a ke hunger ti sot, pi thamë buk. Mosu mërzit, po thot, për mu. Pasi më ka vdek, po thot, babi edhe momi, une jëmë su tash po me këtë sen. Une muj, po thot, edhe 2 dit me nejt pa buk. Qaj Kengjo po thët më ka thonë që është një shenje disiplinës kja. Oh, a peshe shipe se ky kikumotsu, qaj burri atje që e paska që këto, është tu e mashtruhe. E unë i pi thëm shipe, aje është tu të shfridzu pi thëm të qaj Kengjo. Aje pi thëm ti mishin, se të vynë fuqi. Aje në toj po shipe, 2 dit e kalon pa buk këto. E ka mashtru i ka thonë se bon shmaj furt kinëse. Po thët, ndoshta je, po thët, ndoshta ki drejt, po thët. Se edhe nuk jem të uni mirë, po thët. A peshe? Sarava, jike! Shka, po thët, fëll tash me kyng, me kyngjën. A në të po shipe, gjua japonisht, edhe kur të folin këta normal, do këtë se jenë të bërtit. Mas menën e shipe se kur të folin këta, jenë të bërtit, se gjua japon që shipe dhe gjua si, që jenë të bërtit, atë nëse këtë. Të furi me ne kanë që ashtu. Nanji ni hau kuto. Qa po donë po thot? Shinqo ni seo. Qa po donë po thot? Pi thëm shipe kikumatsu, qa ideali dhe me thëm përsht, e ka kry qatë punën që ja ke dhonë ti me shku në gjë ti. Po thot, që shieto e dit po thot ti? Ku është mishi? Pi thëm shipe, une i thashe ti me hunger mishin. A nuk jeto e dit pi thëm se sa i uri të raju kun. Po thot, aje është problemi ti, nuk është i jemi. A ti i kanë vdek po thot prindit. Edhaj fëmija duhet me umësu se qysh me mbjetu në të vetë. Prej vetëve tijut, vetë. Qysh që farmaj mune. Pi thëm shipe ajo është vesh një fëmi, ti duhesh më konë kujdestari ti, për gjithë si ti. Faleminderit po thët për këto fjallë. Ik po thët para se të nervozoam, amo po thët ki kry pun të mirë për qëton. Aja ku kje u se jo? Shifë shipe sasenet mi ka dhonë. Më ka dhonë shipe experience, ma ka dhonë dukët tash muj me hopë, dukët edhe shigjeta. E, po është be dikun, shkrujti be shipe një shigjet shkrujti.
Do këtë muj me maru edhe na i shigjit tash për me mujt ma let me imbyt. Okej, po këthejna shqipe tash të vendi un. Dhe me thonë që qëtu. Abet kisha mujt me bon fast travel, s'pas ka fast travel ke luj. Nuk pas ka fast travel shqipe. Shpashia duhet që shtu me vrapu. Edhe me shku atje. Okej, okay, peshtu video në desat më rinë shqipe. Okej, okay, këna më rinë shqipe, të shkojna të vendi ju në tash. Do këtë save bond automatika, po mi me bodhë unë save. Ta bëj shqipe edhe unë save. Se pëtu ta pala po bondat. E me thonë shqipe tash, po më thët me shku me full, me një njeri edhe me një mull se qka po dëna i ndim. Kështu që shqipe une, qëtu po kom qep me përfundu këtë epizod par, nuk e di tash si do shkon. Nga una ju i shqipa do pëlqejët edhe do ketë atë shumë pëlqime për me u vazhdu kje luaj, dhe me thonë. Une për veti e kisha vazhdu edhe na i... Jo edhe një pjesë, kisha vazhdu shqipe disa pjesë, adhe me këshur dej ku po mujna me shku se ka shumë sene këto me bo mas pari. Mujna me enrejsh këtë fshatin me bo matë madh upgrade-a me bo këtu. Me inimu njerëzve pëse kanë me na sulmu, na shtadikur ata. Adhe ka me pas një story shqipe edhe kje luaj, adhe. Që like, comment, subscribe edhe bye bye.